Zëra Kërmati nëse nuk largohet Rama, si do të largohet opozita? Po nuk do jap intervistë tjetër prapë më vonë? Zoti Rama ka treguar që kanë ndjenja të skizofrenisë, i cili ka frikë, është si puna e një skizofreni që ka frikë vetëm nga bluza e bardhë. Pastaj nuk ka as ndjenjë, as dashuri, as urrëti, as dhimbje asgjë. Ka vetëm pas shpine. Kështu që me një skizofren kam përshtypjen se doktorët do dinë se më skizofren.